Du me sha, as nuk du me bo kështu gangsterin, se nuk jam as gangster as i gjë. Shohallet e mia, jam çuni i urt, kujt nuk i bi, kujt në qafë, më vdekt motra, me e pas gabim, krejtve i them fal. Ti do çoka, thot njani, jo ty ta qifsha grun mu në pjell. A dhe në Allias, a ke bojnë e marrë në Allias? Hare, pjell motra, hajde në Allias edhe më fut çoka kokës. Kush ka, po mos më ka gjytë në një çoka kokës deri më sot. A kupton? Do gjuge ti mu çoka kokës. O ta qifsha motrën pjell. O ta qifsha motrën. Franci thej. O Franci është Franci nuk ka as fis, as taraf, as familje. Franci bë presione kot në TikTok, është Franci ke Violit e ka digjeneru ke Violi bë si i fort, a kupton? Unë Francin kur dali nga burgu, na dhia qia rëp nuk kanë ardhur dot bole shula qia motrën, a kupton? Francin. Francin pasha kokën e djalit, unë nuk e shaj më as nga rëpt as nga familja, vari karin se sem se me e sha. Se nuk ja vlen me hy me sha. Po Franci kur dali nga burgu, do ta shifni. Qa kam për t'i bo në mes të Elbasanit, kam i shku në Elbasan, në shpi, në shpi, në shpi, në shpi, mrena në shpi, në Elbasan. A kupton? Njofun gango qanë, mo gangsterat e Elbasanit, që kanë nga mbi 3-4 vrasje, i kam shok e flas për natë me ta, në grup. Kush më njeh mu e di që unë kam kontakte me mo kriminelat e Shqipërisë. Unë flas me qa janë gango shqiptar, që janë kriminela që ju kanë qi rëp miletit, kanë fut njerëz në lere. Jo varikarsa, si që jemi ne, varikarsa TikToku, se ne jena grada varikarsave. Edhe unë hy te grada varikarsave, vlla, kupton? Sa do jam gangstera, jam djali prapë dhe kështu, quhem varikars. Për arsye sepse unë rri live, e shajem nga rëpt sot, e pajtohem nesër, a kupton, hym te grada varikarsave. Dhe jena varikarsa. Ndash na pëlqej, ndash mos na pëlqej. Jemi varikari, jemi varikarsa sepse hym këtu. A kupton? Po, se më rruhet kari për në një, nanë e motrës ma kari. Edhe të ketë vra mër njerëz, më vdek ta ajo motrë të ketë vra 10 veta, nuk kam, unë nuk respektoj njeri për frikë se ka vra ai. A kupton? Ka vra filani e ta bëj shokun se ka vra. Çdo kush ka vra për hallet e veta, o bish. I kanë vra vllajin, i kanë vra familjen, me më vra mu kush denarën, unë ja qi motrën pjell. Më vdekt motra, larg qoftë, me ma vra mu kush djalin tim, unë ja qi motrën në pjell, edhe beben ja mysi. Qa që i pamshirshëm jam. Nuk ma kari hiq, as kush është, as qa ka vra, as qa ka pre. Me më vra mu kush fëmin tim, unë ja qi fisin pjell. Më vdekt motra 100 veta vrasi. A kupton? Po, unë jam i urt, shohallet e mia, jam djali mirë, rri urt, qo kështu, po jo se jam frikacakër. Qa do të ndje, për frikacak, kush u i shiva motra si ta kapi kallashin. A kupton? Pra ne po bëj kalamaj çdo vit, me bë familje të madhe, se unë e di që e kam fundin e keq. As nuk e diskutoj që unë kam një fund shumë të keq. Po, paktën të kem një 5-6 kalamaj që njoni nga aty ne s'ka me më lënë, paktën. A kupton? Edhe pranaj bëj kalamaj çdo vit. Deri në 2032-shin vetëm kalamaj kam e bë. Ja kupton? Edhe do t'ju shi motrat juve. Shyqyr Zotit që çuna. Do t'ju shi rëp. S'kam sperm goca shumë, kam sperm vetëm çuna. Dhe do t'ju shi fisin, të gjithëve që më keni ranë në hak. Edhe më keni pre në besë, edhe më keni cënu se ju kam duki dobët, ju jeni motrë qima, se unë ju shaj këtu para të gjithë Shqipërisë. Ju them sy, do t'ju shi edhe do t'ju shi ç'a të keni, pidh motra. Mani men, edhe më hani karin, se s'keni bole me marrë me prek fijen e flokut, se dini që ja u shi motrat ju ite shtëpia mren. Ju ka babën, mamin, ç'a të keni në shtëpi? Shfarosje familjesh, keni ngjuni me ta shfaros familjen, se unë kam pa kriminela, po nuk ja u prekin as nonën as babën, kurse unë jam kriminel që të preki nonën dhe babën. Ku mamu kari, o femra, mashkulla, pidhi rove, a nona këtit hasmit tim, po, o ja qifsha rëp në pidh, nona hasmit tim është kjo, po, shia motrën, shi motrën, ku ka, nuk jam unë kanuni, nuk heci unë me kanune, nuk preken femrat, unë ju shi rëp, ku ta keni më delikatën. A kupton? Ku ta kesh më delikaten aty ta prek dhe nonën ta preki. Sidomos nonën e ke të parën se del lirshëm. Thonjë s'bëjnë gjë. Nonën ja qirëp, ta mysin kaçavid. Nonën, ty ja qirëp, kush ka pjell motrër. No motrë qima, asnjëherë s'kam me ju harru. Rëp të motra më vdek djali kam për t'ju kam për t'ju shkatru për kokë denarës. Ju do thoni ç'a thot ky kari ka pi dy goda edhe na po na rru karin. Vaj me rëp shtëpie më vdek dhe më vdek ta i djalë kam për Ç'a kam për t'ju bë? Zoti, vetëm unë edhe Zoti e di ç'a kam për t'ju bë. Pjedhëropsha, juve që më keni pren besë, që më keni shajt mrapa krave, pa ju pas haka e sile. Ju qifsha motrat o rëpqira. Hajde më shanin si ju qifsha grat. Kushdo që më ka shajt mrapa krave, pa i pas borxhe hile, pa i pas gjose. Kush më ka shajt mrapa krave që e kam bë veten, okej. Po juve që më keni shajt mrapa krave, pa ju bëj gjë, ju qifsha gjithë gratë e fisit. Pidhropsha, hajde më prekni. Ha, motërqira, friksa. Jeni frikacaka ju. Jeni motërqira. Jeni friksa. Hajde më prekni njoni fijen e floku, se ju maksimumi mund të rrifni. Se gjë tjetër s'bëni ju. Po s'ju qiva motra. Po s'ja u kapa babin dhe mamin t'ja u qeth qeros, t'ja u qirët. Dhe mëre, babi ati ti ti e pidhropsh, po, qethu qerosit, qiva rëp. Qifsha motrat. Ika se s'du me shamo. Po e mbyll live-in. Po vetëm kaq mos e harroni që pa ja u qi motrat, më vdekta i djalë mër, ma vraftë Allahu, ma vraftë Allahu familjen, më, më, ma, ma boft familjen himër, për atë Kuran mër, për atë sot madh, për atë Allah, kam për t'ju qi motrat, më vdek denaro. Vetë se më vje keq familja që të them hajt i gëzoj pak kalamajt, t'i rrisi çik sa t'i shoh pak deri një 10 vjeç. Pastaj do t'ju qi motrat juve. Gjithëve. Pidh ropsha. Asnjëni s'keni me bë hajër, pidh motra. Do t'ju qi rop vllajt, motrës, ça të keni në shtëpi, burrit motrës. Krejtver, krejtver. Krejtve rëpqira, o frikacaka, po hajde ju qifsha motrat, hajde ne, o, unë po ju shaj publikisht, hajde ma prekni fijen e flokut. A jeni të fort? A jeni të fort? Ju jeni rëpqira, ju jeni pidhropshat pa besë, ju jeni motërqimat pa besë, çunat pa besë, që hani buke të fusni pluma, o ju qifsha fisin, o motërqima, o njerëz pa besë, o pidha motra, o besprema, o fisqira. Ju jeni pidha motre, po ku keni ju bole me... Ju jeni spiuna, ju jeni rëpqira. Spiuna. Një njeri që është spiun është rëpqir. A keni ngju ndonjëherë në i killer? Për shembull, me qenë kriminel edhe me qenë spiun. Kupton se qa, makari, mu kriminel, spiun, i është ta shiva motrën pjell. Unë për shembull, kur shkoj te veni, nuk ka pjell motra, se nga Tepelena s'ka dalë ndonjëherë në i penditon Tepelen. Tepelena s'ka nxjerrë ndonjëherë spiuna. A kupton, Tepelena ka nxjerrë gjujca e gjujca. Po unë kam për të qenë një nga gjujcit më të fortë të Tepelenës, që keni pa ndonjëherë ju në Tepelen gjujca, unë do jem një nga killerat më të frikshëm i Tepelenës. As Ali Pasha s'ka me bo atë që ka me bo unë. A kupton? Më vjen keq se ka Tepelena gango e kështu, po unë kam për të bo çdo që as Ali Pasha s'ka pas bole me i bo. A kupton? Edhe jam tepelenc, edhe jam gangster e s'jena spiuna. Se kam njoft një time në i tepelenc pendito. A kupton? Tepelenc pendito s'kam pa ndonjëherë. As në i fushkrujs pendito. Flasim për çuna që kanë qi motrën. Kupton? Kështu që ça t'ju them, di t'ju them vetëm kaq. Ika, ika dhe vetëm mos e harroni. Nuk ka pidh motrë, nuk ka zot që ju shpëton. Motërqima, nuk kam pi, po thjesht kam urrejtje nga mrena prej jush, se jeni rëpqima dhe jeni frikacaka, dhe prandaj ju shaj, se e di që do më hani karin, s'keni ça me më bë. Do thoni se kam me mu, ju qifsha rëpt e dini ju me kë e kam. Me ju e kam ju qifsha rëpt. Mos rrini tu fol se kam me mu, me juve e kam, pidh motra. Me juve, pidh rëpsha, mos thuj se kam me mu, me ju do t'ju qi rëp. Mos e harroni. Asnjëherë mos e harroni. Këtë që do t'ja u qi gratë në pjellë, gjithëve. Qa keni bë pisliqe me mu, ju qifsha rëp. Mu më bëne pisliqet, qa qifsha motrën, i ka jese do t'ju qi gratë në pjellë, sa t'ju zej. Motrë qima, mos e harroni që do t'ju qi rëpt edhe ndasëm. Mezi po ju pres të martoheni, t'ju qifsha gratë. T'i leni gratë që t'ja u rrisin kalamajt, mezi po pres, po ju pres që t'ju rrisin kalamajt komshiu. Kalamajt e ju nuk keni me i rrit ju, o pidhrofsha, kalamajt e ju do rriten nga komshiu, për sevap. Kalamaj, do t'ju ushqijë rob. Kështu që mos u martoni pidhrofsha, rrini beqara. Se pale edhe shpëtoni. Ju qifsha gratë në pidh. Krejtve, krejtve juve që më keni bo mu gjona, pa ju bo gjo, do t'ju ushqij robt juve, edhe atit gangsterit që ju ma juve, do t'ja qi grun dhe atit. A kupton se kur t'i hy kësaj rruge do t'ju qi robt, do shpall luftë edhe me në një gango, pidh motra. Do Mani men, edhe në njoni që e mani për të fort që ju mron dhe atit kam ja qi grun pidh. A morët vesh? Motër shima. Ju qifsha rob se do myllni burg të përjetshëm ju ju ma ju qifsha gratë më në pidh. O ju qifsha familjet, o ju qifsha ju qifsha si fis, qa t'ju them, do.